Nga San Paolo i nxehtë i Brazilit në bulevardin e ftohtë të Tiranës, zëvendës presidenti Sali Berisha u kthye nga vizita 4 ditore për te oqeanit pas dëshmisë për herë të parë në SPAK për 21 janarin. Asgjë s'kishte ndryshuar nga era e fundit. Foltoria 2 rezultoi një kopje e shëmtuar e Foltores 1, vetëm se kësaj radhe doktorit i kishin ndryshuar emrin. Deri më sot i kena thirr doktor profesor Sali Berisha. I kena thirr lideri i Partisë Demokratike. Ndërsa sot do t'i thrasim një emën 3, zëvendës presidenti i CDI-s. Një duar trokitje fort për zotin zëvendës president. Berisha, Berisha, Berisha. Berisha u sqaroi se titulli në Brazil nuk është thjesht vlerësim personal, por me sa duket gjithë bota ka parë sakrificat e demokratëve në 12 vite opozit. Ai ndërim që më bëri Internacionalja Demokrate e Qendrës duke më zgjedhur në detyrën në postën e lartë të zëvendës presidentit saj. Është nderim për sakrificat tuaja, është nderim për qendresën tuaj, është nderim për guximin tuaj, është nderim për mbrojtjen që u keni bërë vlerave të lirisë, të demokracisë në Shqipëri, të familjes, vlerat përbashkëta për mbar njerëz të lirë në botë. Ai u tha se në Brazil Rama krahasoi me Maduron, por doktori ja merr në kthes për miq në Amerikën Latine. Vi sot nga Brazili, nga San Paolo, për t'u garantuar ju se kemi miq më shumë se kur. Edi Rama krahasohet sot me narkodiktatorët më të rryer të planetit, diktatori i Venezuelës, një lloj si Maduro i Tiranës, villte çdo zgjedhje, pavarësisht se smirte votat. Me 300 spartanë në shesh, Berisha kërkoi largimin e Ramës dhe Ballukut. Në rresht të parë qëndronin Flamur Noka dhe djali Fariut, kurse në turm ishte fshehur denoncuesi Gazmend Bardhi. Belind Kylliçi thonë se ka mbetur akoma në Brazil, jo se kishte komplekse Belindi për të akuzuar Belindën, por të paktën kësaj here i shpëtoi kunjave të doktorit për pjesëmarrjen e ulët para kryeministrisë.